Είμαι ο Άλεν Βερή. Γάνει πόρ έτσιλα εχαμόρ αίρον σε μία πάκον εροζόν. Μα βόν ερώστε γιόνο προσερίτ μόλι νεζί, μας έχα σπόλ πάμαρ σύν μόλι νεζί. Με χαρχέσαι να μαλαζέζευε, πράπ. Πρακτικές, ναι έχει με ερώστε η πόρ, σε πρώτα. Άνι, νί κούκουρ, μπόγκα κομμερτιόλ, ελίτεν τσούμε εν Κωσού, οσί τεκ Σλοβενία, οσί σι μπόγκ, σκαπός κουρφάρ σύγε με δόλ νι ρεγουλούρε, έτσιλα, Κασίλ. Νου που βλάσουν περ λεγιστημίτη να ρεγουλούρες, ατό νου κακά δισκοτού. Μνύρα είναι implementήμι ρεγουλούρες ατό δισκοτού. Τάς, ψενά με ουμπό βέν που θούωτ σε κτώ βέτ ψεγεί πακίτ σέρβε νουκ μούνος με μόρ πενσιόνιν εδέ νουκ μούνος με πλέτ σούμστ με τπόρενε μούιτ. Ose me pagur rrymen. Thoni së është ndruar në qështë e humanitare? Jo, tendenca që Serbia ka dasht, është ka dasht me shkaktu krizë humanitare. Lëbimi, agresiviteti që kanë dregu ata, kanë mëri me i bindë shumë vende që një kategori e të pambrojtë në Kosovë, shteti i Kosovës për rrezikon. Kjo është kërsim shumë serios. Fundja ne kemi kalu në parasi etapa shtrona. Si popull i Kosovës, kur dikush nga ka qytë pakic, neve. Tash duke qenë shumis, na e kemi ndjenjen i til dhe duhet me nda atë mënyrë. Cila është mënyra ma e mirë me zhjithë problemin, është me bisedime, me gjedi mënyrë. Kuinti Kosovës ja ka lip 4 mujdet, Kosova ka upajtu 3 mujdet, ata ka thonë 4 mujdet. Për një mujdet, për një mujdet, ka ndodhë kejtë kësë do, tani flitet për vite, nuk flitet për muj. Për vite? Ta një flitet për vite, edhe nuk është... Shpyrjes së zbatimit vendimit për dinarin? Natyresht, edhe mundet me të bëhe përhershme, me të mbete përhershme, edhe mundet me pas këtë situatë a këtë reja. Do të pranej këtë qeveria Kosovës? Dhe gjo, nesër mundet me ndodhë një situatë kur të spytë është më për atë punë. Momenti e ma i mirë është me zhjithë probleme, sepse kur të bëhet problemi i zhjithës parimit teritorial, ku multe etnit stetit nuk funksionon parimin që ne kemi ndërtu kushtetutën e 17 shkurtit, me ketat të kompromise që e kemi e bo, me ketat diskriminim pozitiv që e kemi afru, por nuk është të implementon dhe rinë fond, ose nuk o pranu dhe rinë fond, nuk o mërën citash, mërët me ndodhë multe etnit stetin parimin njoni pran tjetrit. Prap Kosova është multe etnike, shiec i multe etnike, po pran një tjetrit nuk o mërën të shka tjetër. Mëndej të kalon krejt kjo situat, jashtë gjollë indikimi, e që botë shumë vonë. Zotë i Kurti është ka kërcënën ndarën e mbrendshme në Kosovë, e cila mandej në fazën e tretë në implementem nuk mund ndalët, se që kryot akte i krymë. A ka mund neve më në nëllë Miloševiqi me këtë atë arsenal ushtarak, policor, okupim klasik. Jo, në përplasë veç situata kur bashkia nërkomtare mobilizohet me mbodi shka. Krasimet nuk ka në vend, nuk ka askun, por kur 4 shtete ose 5 shtetet më do, bohën bashk, dhe thojnë që kjo ka me qenë qështu. Deshtet ose deshtet ju e dini që ka ndonë ato situata, sepse ne kemi përjetu.